Odiseja banorëve të pallatit numër 1032 që njeci i baronësit vazhdon. Nga shembja e godinës gjashtëkaqe si pasojë të tërmetit të fund nëntorit 2019, humbën jetën dy shtetase. Megjithëse kanë kaluar rreth 13 muaj nga ngjarja e rënd, banorët nuk dinë se çfarë do të bëhet me ta. Aktualisht jetojnë me qira ndërsa shprehen për Adrianet se kanë humbur gjithçka. Letrat e tyre drejtuar institucioneve janë të panumërta, ndërsa nuk kanë një përgjigje konkrete se kur dhe ku do të fillojë ndërtimi i pallatit që u shemb si pasojë tërmetit shkatërimtar. Disa prej këtyre banorëve përkasin moshës së tretë dhe ata nuk e fshehin trishtimin që gjithçka e ndërtuar gjatë një jete u zhduk në pak sekonda. Ndërkaq, mendimi i marr që në truallin ku kanë qenë më parë këto ndërtesa të cilat u shëmbën, duke lënë pas viktima të mos ndërtohet më, sipas banorëve është i padrejtë. Kërkesa e tyre është e njëjtë. Pallati të ndërtohet në të njëjtin vend. Paraditën e sotme ata kanë kërkuar të takojnë kryebashkiakën Emiriana Sako, e cila nuk i ka pritur pasi sipas autoritetit vendor ky problem ka marrë zgjidhje. Ne jemi banorët e baronësit të lagjes jashtë, pallati 1032, që ka pas viktima që u ra, edhe si përfundim ne nuk dim nga të vem. I themi ku do na çoni, ku do na bëni, ato sa bëj si përgjigje të shohim dhe kështu po ngelim rrugët. Të pak në thonë se ku do vem. Se unë. Po ju ku jetoni? Ne jetojmë me shpi me qera, ajo qera gjiu edhe lekat i mani me vones. Edhe qera gjin për në nëzirë jashtë edhe zem qera gjin të ngelli me reska në për rrugët. Nuk keni fjall. Ju një përgjigje nga bashkia Durrës se të do të bënë? Në thonë që do shkoni më fshatë rinia për të Romane. Unë jam 80 vjetë në Durrës. Du me shku unë Portë Romane dhe të vinjat atë Portë Romane zvi me Durrësit. Pra ju vazhdoni të kërkoni që pallati të ndërtohet në të njëjtë? Ndërtohet aty. Të pakën që na thonë që do të ndërtohet dhe ne porrim pakën, po do thonë nuk ndërtohet. Sepse i ka viktima. Viktima mund ka vdek baba në shtëpi, ka vdek nëna, ka vdek gjithë. Atëherë unë do të vë bombën në shtëpis, ta jeth në erë se s'duhet të jetoj. Sipas mendimit të këtyre. Se kështu del. Kto është qëllimi që ta marrin për vetë ato truhet që kanë marrë. Si duket Terezia, mos a bëj gabim. Këtë mendim kam. Të drejtën tonë se jemi me fëmijë, jemi pleqëri. Kam u zhburrit 83 vjeç, unë 73 vjeç. Çfarë do presim në një shtëpi që na zon me lagështinë? Zum atje u rrëzum, u bëm si për. Ju keni ardhur të takoni kryetarin e bashkisë? Po, erdhëm se ka ardhur përgjigje nga kryeministri, se kena çu disa herë letra, ka thënë që shkoni ke prefekti, shkoni ke prefekti, na drejtoj ke bashkia. Ajo e bashkisë ta ne i kemi regullu, tha punën e baronësit, ta i kemi strehu, ta i kemi bo. Ta shë na futit pakën të morim qelësat sot. Se ne të shë iskemi që bëjmë më gjatë, ne nuk do rrim. Në t'ila është përgjigje që ka ardhur nga kryeministri? Asi përgjigje ja letrat. Më falë edhe njerë, shikoj letrat e gjitha. Nga kryeministri, nga dy kryeministri, dy ametajnë, kryetare bashkisë, prefektit, nuk kemi lënë, jo një, pa e një zetë tjera që janë aty. Edhe nuk kanë këtu përgjigje fare, se ku dhe si dhe kyshtë dhe tek, kaqë. Dumë të drejtën të onë, ta dimë se si kyshtë tek, se jemi me fmi, jemi pleqni, ne së arrim të fusim fmit në shpi, ne nuk arrim. Kjo djali zhvra nga muri i kësaj, ka hymë muri i kësaj në krevat, a i tjetëri në ndiqë mushi vitin. Ne jemi mosha e tretë, kemi humbë gjithçka, na kanë dhënë njerëzit dy lecka që kemi vesh. Këto tash të kujdesen i qikë për ne, se dhe ne jemi në rrugë madhe, kemi zanë një shpi me lakështin, pleqni jemi, si e dini dhe vetë situata është e vështirë. Tash i viktima ka dhe në rrugë, ne zbëjmë as politika, si jo, ne kërkojmë të drejtën tonë. Ne dumë pëllatë në të kohështë, të premtimi që shumë i modë në atë kohë, pa të kësie që shumë rëndë, apo sa erdhe në kryeministri, erdhe Armenet Smeti, erdhe Benit Bolluku, erdhe në këto, ju tha për 6 muaj se do merë një shpi e këto dhe, vitë i të gjemë shpi. Kalun 13 muaj, tani ne jemi shirë të fatit. Shë e kërëtare bashki, bashkërëtare vëshëllë, e kam regullu baronësit. Ku e kam regullu? Në hapin qërësit. Ku të shkojmë? Ku të shkojmë? Kur thot kryetarja e kemi regulluar, që nuk kupton si pas ju? Nuk e dim. Nuk kuptim e thot kryetarja këtë mohabet. Nuk kuptim e thot. Ikni thot e kemi regullu. Ju aktualisht ku jetoni? Me qëra. Me qëra pensionist jemi. Ju është do një afat dheri kur? As një lojë afat, ikni thot ka thonë saj e të rrisit. Dargoni thot e ka përgullu baronëtit. Ja, i të shdumë letë, këta i shdumë në të rrisit. Po da ndumë, po bëm 13 mërë, po akim shqirë fati, pensionist jemi. Ku të shkojmë? Neve kemi bërë letra gjithë dhe krye ministrit të linjës Arben Ametajnë, kemi bërë prefektit, kemi bërë bashkisë,
jo një herë, po disa herë i kemi bërë letra këtyre, me rekomande dhe përgjigje nuk në kanë kthyrë. Palati 64, i njohur si Baroncit, i cili ndodhej në lagjër numër 6 të qytetit, dyshohet se u shëm nga tërmeti shkatërimtar si pasojë ndërhyrjeve të bëra në një biznes lokal nga shtetasi Artur Terziu.